mendoj që opozita e ka kapur, e ka kuptuar dhe mendoj që po e zbërthen segment për segment për t'u dhënë shqiptarëve atë që ata kërkojnë në vitin elektoral. Pra është koha për të vepruar ndryshe apo jo? Ne po veprojmë ndryshe. Zoti Gjekmarka, ju e thatë që në krye të kësaj interviste që po mbahet padrejtësisht në arrest shtëpie zoti Berisha, lideri i Partisë Demokratike. Sa po e penalizon kjo gjë Partinë Demokratike kur flasim me syt drejt të ardhmes dhe me drejtimin e saj? Në një aspekt, duke patur parasysh cila është historia politike e Sali Berishës dhe aftësia e tij për të reaguar në raport me ngjarjet. Edhe nuk kam kompleks të kthejmë ndoshta konfliktet që kemi kaluar ku ne kemi menduar ndryshe dhe zoti Berisha ndryshe dhe fakti që shumica e demokratëve, do të thonë ndoshta zotin Berisha tregon për një lidhje të fortë që ai ka me këtë shtresë të shoqërisë dhe me këtë kontingjent politik të madh të Shqipërisë. Edhe mendoj që bashkimi nuk duhet bëj teori konspirative, por duhet këtë ndikuar për të përkesuar raportin e Sali Berishës me lirinë e tij personale. Në qofë se Partia Demokratike duhet ishte i përqarë, do njëherë mendoj që Sali Berisha mund të ishte në liri. Edhe në një aspekt, fuqia ti organizative ose komunikimi ti publik e dobson në pamjet parë Partinë Demokratikës, por detraktorët e Berishës në këtë rast, kundërshtarët e tij politik, nuk llogarisin një element që është elementi metamorfozës i reagimit të heshtur të shoqërisë, e cila mund të bëj analizën e vetë, si çdo njeri i lirë, që nëse themelusi i pluralizmit ish kryeministri, ish presidenti i vendit, shefi i opozitës, arrestohet në mënyrë politike, çfarë mund të ndodhë me secilin prej nesh? Pra secili ndihet i rrezikuar, ndihet ai që ka një fytyrë publike e rrezikuar, ai që është i panjohur publikun po kaq i rrezikuar. Dhe shumëzimi i këtij rreziku sigurisht të çon tek ekuacioni i zemrimit, një ekuacion që e rrit mendoj në forcën e opozitës së Partisë Demokratike si vetëm institucion, kur sot s'ka institucion, sot ka vetëm një kryeministër Shqipëria, nuk ka as president, nuk ka as parlament. Ka vetëm një njeri në krye të piramidës shtetërore i cili vendos fatin e çdo institucioni dhe marrën çdo institucionin me atë vetë. I vetëm institucion që është jashtë kësaj skeme është opozita, që është edhe institucion moral, edhe politik, okay, por edhe institucion etik që jep zgjidhje shoqërisë. Megjithatë, unë ju pyeta konkretisht për drejtimin e Partisë Demokratike dhe sigurisht duke patur fokusin tek zgjedhjet e 2025-s. Zoti Gjekmarkaj, a është Sali Berisha alternativa e opozitës për kryeministër të ardhshëm? Partia Demokratike po e merr betejën me kundërshtarin në front dhe nuk është ndalur të diskutojë sot të çështje. Ajo ka trupën e vet politike, ka kryetarin e saj, siç e thamë, është në arrest, ka nën kryetarët, ka sekretarin e përgjithshëm, pra i ka gjithë instrumentat për të bërë betejë politike, ka grupin parlamentar dhe institucionet e tjera. Nuk jemi ndalur ende për të gjetur formulën se si do të përballemi me kundërshtarin, onë në përmjet një emri për kryeministër apo si partijë dhe pastaj do të zgjidhim kryeministrin, por në momentin që Partia Demokratike do ta marrë këtë vendim, besoj që me pjekurinë dhe instrumentet që nuk u mungojnë do të marrë vendimin e duhur, një vendim që do t'i përgjigjet aspiratave të shoqërisë, por ju do të jeni të parët që do ta merrni vesh. Pra mund të ketë një delegim? Nuk të zdita them, sepse ne nuk kemi diskutuar për këtë dhe nuk duhet të jemi falxhor apo hipotetik në bisedën me ju, duhet të jemi korrekt. Jo, për të qenë falxhor, ne po diskutojmë, po analizojmë. Kam për ju. E kuptoj, e kuptoj. Flasim pak për protestat e vazhdueshme që zhvillohen përpara Bashkisë së Tiranës. E nënta ishte ajo që u realizua këtë të martë. Po shohim zakonisht një të skenar apo jo në këto proteste, janë molotov që përdoren, tymhese, sigurisht janë edhe personalitete që marrin fjalën, e kanë fjalën jo përveç politikës, edhe nga teatri, sepse është alianca e teatrit. Gjithsesi, ndodh një qëndrim një orë apo dy, e më pas ka një shpërndarje për tu thirrur protesta e radhës. Pyetur eksponentë të ndryshëm të Partisë Demokratike të rithemelimit, shprehen se kështu do të vijohet deri në largimin e Erjon Veliajt apo dorëheqjen e tij. A do të arrijet me këtë mënyrë zoti Gjekmarkaj në optikën tuaj?
Unë di që partia demokratike do të qëndrojë në ballë të rezistencës qytetare, sepse ajo që ka ndodhur në bashkinë e Tiranës është e padëgjuar në historinë 34 vjeçare të institucioneve të reja të demokracisë dhe pluralizmit, ku një grup i madh drejtorësh merr paranë publike, pas një vrasje ndërgjegje dhe e çon thjesht në xhepat e tyre për të shumëfishuar pasurinë e tyre. Dhe në këtë rast, kryetari i bashkisë, i cili deri në këtë moment, për të qenë korrekt, ka përgjegjësinë absolute morale dhe politike për të dorëhequr apo për të larguar. Pastaj për çështjet juridike, fajësinë e tij e përcaktojnë organet e tjera dhe ai nuk po e bën këtë, kështu që detyra e opozitës është ta vazhdojë këtë betejë edhe për të sensibilizuar drejtësinë për të vepruar për të hetuar me themel, por edhe për të ndërgjegjësuar vetë kryetarin e bashkisë që është koha për të larguar. Pra jeni me vijim të protestave në këtë mënyrë? Protestat janë një drejt legjitime dhe janë, mendoj, shprehja asaj çka qytetarët mendojnë. E kuptoj. Po edhe kur ka procedime protestues që hedhin molotov në këmbët e gazetarëve të forcave të policisë? Aksidente ka dhe duke ngrënë buk, praktikisht ndodhë që njëri mund të mbytet duke pirë ujë ose duke ngrënë buk, aksidente ndodhin edhe në protesta. I dekurajoj çdo aksident dhe çdo, po të ishte në dorën time, por ato janë spontane shpeshherë dhe janë rastësore, nuk është se dikush është nisur me qëllim të gjuajë molotov, është sigurt që nuk ka ndodhur asnjë dëm për askënd. Shpresoj që mos të ketë raste të tjera asnjëherë tjetër, por që zemrimi shprehet në format e ndryshme dhe ai ka fizionominë e vet. Instrumentet pastaj në detaje. Flasim pak për një tjetër pikë, deri pak më parë kishim ministrinë e